Vetëm disa ditë pasi mbështetësit e Presidentit Donald Trump sulmuan Kapitolin për të ndalur numërimin e votave elektorale që çuan në certifikimin e fitores presidentit të zgjedhur Joe Biden, Demokratët e Dhomës Përfaqësuesve, që në këto pamje shfaqen duke u evakuar nga kjo dhomë e Kongresit gjatë sulmit të 6 janarit, tashmë po veprojnë për të shkarkuar presidentin Trump. Hapi i tyre i parë është miratimi një rezolute nëpërmjet së cilës i bëhet thirrje nën presidentit Mike Pence dhe shumicës anëtarëve të kabinetit të zotit Trump që në 24 orë të ardhshme të zbatojnë amendamentin e 25 të Kushtetutës Amerikane, duke deklaruar presidentin të paaftë për të kryer detyrën. Nëse nën presidenti dhe kabineti nuk veprojnë, Kongresi do të vazhdojë procesin për ngritjen e akuzave për shkarkimin e tij. Por pavarësisht thirrjeve të protestuesve për varrjen e tij për shkak të refuzimit për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve, zoti Pence nuk pritet të ndërmarrë një hap të tillë. Në mungesë të kësaj, nesër pritet një votim në dhomën e përfaqësuesve për ngritjen zyrtarisht të akuzave për shkarkimin e presidentit Trump. Ai do të akuzohet për nxitje të veprimeve të dhunshme nëpërmjet deklaratave të tij në llogarinë tashmë të mbyllur në Twitter, si dhe komente drejtuar mbështetësve pak përpara trazirave të 6 janarit në Kapitol. Nëse nuk luftoni me forcë, nuk do të kemi më një vend. Kur ka mbetur pak më shumë se një javë nga inaugurimi i zotit Biden, demokratët thonë se ata mund veprojnë me shpejtësi. This was all out in the open. Gjithçka ndodhi hapur. Kjo ishte një nxitje e hapur e dhunës në mënyrë që protestuesit pengonin Kongresin që të certifikonte rezultatin e kolegjit elektoral. Kjo do ta bënte zotin Trump presidentin e parë në historinë e Shteteve të Bashkuara, ndaj të cilit ngrihen dy herë akuza për shkarkim. A sitting president inciting an insurrection. Nxitja e akteve të dhunshme kundër qeverisë së Shteteve të Bashkuara është gjëja më e rëndë që një president mund të bëjë ndonjëherë. Së dyti, duke parë nga një pikpamje më pragmatike, nëse ndaj tij do të ngriheshin zyrtarisht akuza për shkarkime, më pas ai do të dënohej nga Senati, kjo do ta pengonte zotin Trump të kandidonte në të ardhmen për një post zyrtar. Ka republikan që i mbështesin veprimet e Kongresit lidhur me përgjegjësinë e presidentit Trump mbi ngjarjet e 6 janarit. I think the best thing would for the country. Mendoj se gjëja më e mirë për shërimin e vendit do të ishte që ai të jepte dorëheqjen. Gjëja tjetër më e mirë do të ishte zbatimi i amendamentit 25 të Kushtetutës. Demokratët i kanë tashmë votat për ngritjen zyrtarisht të akuzave për shkarkimin e zotit Trump, por ka të ngjarë që ato t'i dërgojnë ato për gjykim në Senat më vonë, pasi të ketë filluar puna administrata e re. Kjo pasi nisja një procesi për shkarkimin e presidentit do të ndalonte të gjithë veprimtaritë e tjera të Senatit, duke krijuar shqetësime gjatë 100 ditëve të para të zotit Biden në detyrën e presidentit, ndërsa demokratët gëzojnë shumicën në të dyja dhomat e Kongresit.